Punimet në rregullimin e kulmit të shkollës Shaban Idrizi, që përfundoi të dielën në tokë nga Era, komuna Mitrovicës i filloi pas 3 ditësh. Me që nuk përfunduan as të mërkurën për shkak të motit me shi, i gjithuj i grumbulluar përfundoi brenda objektit shkollor. Po thuaj se në secilin cep të shkollës Shaban Idrizi në Zhabar të Mitrovicës janë vendosur kovet për të grumbulluar i gjithë ujin që është duke pikuar nga qatia. Si rrjedhoja sot nxënësit nuk patën mundësi të paraqiten dhe të mbajnë mësim në këtë shkollë. Megjithatë, mësimi nxënësit zorse do ta fillojnë edhe javën e ardhshme, sipas drejtoreshës së shkollës. Dëmet që i shkaktoi rrjedha ujit janë të mëdha. Të martën kanë fillu me regullu kulmin edhe fatkeqësi shiu filloi me të madhen gjatë natës, kështu që po dihet gjendja. Tash është gjendja shumë e rënduar. Një pjesë e shkollës është e zhytur në ujë, ka shumë dëmtime të mëdha që do një merremetim dhe një rregullim të gjithanshëm të shkollës. Më të shqetësuarit që fëmijët po humbasin mësimin janë prindërit. Por 24 orë, 48 orë, po duhet më mbluhe. Në kompost me kom pas rregulla edhe disiplin. Po as ka pas rregulla as disiplin, për çka edhe po mbien shumë keq. Janë dëmtuar bankat, janë dëmtuar kompjuterat, janë dëmtuar gjitha. Gjatë ditës, ATV ka tentuar të bisedojë edhe me drejtoreshën e arsimit në komunën e Mitrovicës, Drita Kadriu, për të kuptuar se cila do të jetë zgjidhja që do t'i ofrohen nxënësve, por ajo nuk ishte e qasshme. Në këtë shkollë mësimin e vjojnë 430 nxënës.